ditje, sot kam vendosur me përgatit për një mëngjes të shpejt, edhe të shishëm, sendviqa që kanë qef edhe fëmija, me peta dyrymit që janë që blehen pra të arabët ose turqit ose të gjermanët ka po ashtu, ne vëjitin pra peta të gatshme, shtu si shpeshini, së gjuk të turqit që blej, djath, kaçkaval, si dhe keqap. Tosteri, po ashtu ne vëjitet, e morëm spari petën edhe e prejna një herë kështu. Ma ndej e lyna petën me keqap. Me brush e lyna në gjitha ond. Hedhim djath, kaçkaval, ose mozzarella, së gjuk, edhe mbështjellët në formë të hajmalis, duke rrotullu kështu. Kështu pra mbështillen sendviqat, edhe ishtina në toster brenda. Prapë morëm petën tjetër, edhe prapë lyna me keqap. Ta shëmbushjen mundini mja bo, jo me qka të keni dëshirë, mundi me domote, mundini me vezë që i përzhitim për mëngjes, djathë pashtu, me qka të keni dëshirë. Ajo në varet se juve ju pëlqenë, ta shti e marim prapë, edhe mbështjellën, si kurse petën e parë. Sandviqat janë gati për servim. Duke kështu bohen shumë të mirë edhe të reshkt. Pra një mëngjes i shpejt, i shishëm që javlin. Javlin pra ta provojmë ose të përgaditim të gjitha. Mundeni edhe nëse nuk keni këso pet të dyrymit. Mundeni edhe me kulaqa që jo jetë si një ditë për para shembul. Edhe mëngjesi është hazër. Juve përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia, deri në recetën e radhës. Miru pofshim!